Përshëndetje dhe mirë se ardhët në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin 21. Në moton jemi lodh, parlament, qeveri të kujt jeni. Federata Sindikale e Punëtorëve të Sektorit Privat në ditën ndërkombëtare të punëtorëve ka organizuar një marsh protestues në sheshet e Prishtinës. Ata kërkuan kushte më të mira të punës, trajtim të dinjitetshëm dhe të barabartë. Me pankarta në duar të cilat shpërfaqnin trajtimin e sistemit të padinjitetshëm, punonjësit e sektorit privat akuzuan udhëheqësit institucional për shkelje të sistemit gjaku të derdhur për liri. Federata Sindikale e Punëtorëve të Sektorit Privat në ditën ndërkombëtare të punës organizoi marshin protestues në Prishtinë për t'i bërë me dije qeverisë dhe institucioneve të vendit se janë lodhur duke pritur. Nderuari Adem Jashari, Zari Paraziti, ne të skllavërohemi nga njerëzit e tanë, të nderuar të pranishëm. Ne sot po marrim pagë 239 euro. Të nderuar Adem Jashari, nderuar Zari, kisha pasur dëshirë që për një javë ditë të zgjojmë dhe të shihni këta njerëz të cilët vërtet gjakun ton të na e marrin me pambuk dalë dhe nga dalë. Ndërkohë, punonjësit e këtij institucioni e bën të qartë se u ndjen të diskriminuar kur punonjësit e sektorit publik marrën pagën e 13 dhe ata të sektorit privat u lanë jashtë për kujdesjes institucionale. Është një padrejtësi të cilën vetëm punëtorët e sektorit privat Kosovës mund ta mbajnë mbi barën e vet. Përderisa kryeministri jon, kryeparlamentare dhe gjithë të tjerët brenda 11 ditë me buxhetin e tyre u rrit për 6.000 euro, dhe të nderuar edhe sot po marrën 239 euro. Kjo gjithçka mund të jetë, vetëm nuk ketë liri dhe nuk mund të jetë barazi, por edhe nuk mund të jenë ato fjalë që po i thonë para zgjedhjeve. Punonjës në sektorin privat, duke akuzuar udhëheqësit shtetëror për shpenzime enorme, kërkuan rritje të pagës minimale dhe trajtim të barabartë me punonjësit e sektorit publik. Qeveri, mos na humbni shpresën për të ndërtuar një të ardhme më të mirë, të paktën që fëmijët tanë mos i motivoni ata të largohen, duke ndërtuar mbi punëtorin e shtypur. Se mbesim në këtë gjendje, duke u shkelmuar her nga një pronor kompanie, her nga tjetri, a ka ligje për ne, punëtorët publiko-privat që na bartin si valët e detit nga një kënd në tjetrin. Në këtë marsh protestues u përmendën edhe vdekjet e shumta në vendin e punës, ndërsa akuzuan edhe sistemin e drejtësisë për mosmbyllje të shpejtë të rastit, duke thënë se vendosja e drejtësisë pas 10-15 vitesh është e barabartë me padrejtësi. Në ditën ndërkombëtare të punëtorëve edhe punëtorët e trafikut urban të organizuar në sindikatën e re dolën në protestë para objektit të ndërmarrjes. Sindikalisti Shaip Selmani dhe punëtorët kanë shprehur pakënaqësitë, kërkesat dhe paralajmëruan masa të tjera nëse nuk ka reagim institucional. Kryetari i sindikatës Shaip Selmani ka theksuar se arsyet kryesore të kësaj proteste mbeten mos realizimi i zotimeve ndaj punëtorëve, duke përfshirë vonesat në paga dhe mungesën e kushteve të dinjitetshme të punës. Ai ka bërditur se durimi i punëtorëve është drejt fundit dhe se do të kërkohet urgjent reagim nga institucionet përgjegjëse. Problematikat kryesore që ka trafiku urban janë të shumta, mirëpo ne pakënaqësitë ato më të rëndësishmet i kemi shpreh si kërkesa zyrtare, menaxhmentit, mirëpo nuk po shohim një përmirësim. Si shembull është ngritja e pagës, duke parë parasysh kostoja e jetesës, ngritje të pagës nuk kemi. Ndërkohë edhe punëtorët e trafikut urban shprehen se janë të zhgënjur me situatën aktuale. Ilaz Hodolli, Besnik Reselica dhe Hilmi Sinani tregojnë se përballen çdo ditë me vështirësi të shumta, duke filluar nga pagat e pasigurta e deri te kushtet e papërshtatshme të vendit punës. Ata kërkojnë trajtim më të drejtë dhe respektim të drejtave të tyre si punëtor. Premtimi i pagës për më rrit, që u konë që kanë deklaruar edhe vetë që u rrit për 100 euro, ajo nuk u rrit neve në kënd të s'na ka dalë asnjë kolegëve. Rritin e pagës që na kanë premtuar, kushtet e punës edhe orarët. Arsyeja e parë është se nuk ka premtuar qysh para 2 viteve rruga 13, këtë 3 mujorin tjetër nuk është kërkon. Plus asaj na kanë premtuar me na ardh autobusat e ri, nuk na kanë ardhur.
Në mungesë të një zgjidhje konkrete, sindikata paralajmëron se protesta mund të kalojë në grevë, ndërkohë mbetet shihet nëse thirrjet e punëtorëve do të gjejnë përgjigje nga institucionet apo nëse situata do të vazhdojë të tensionohet edhe më shumë. Por jo të gjithë protestuan, ditën ndërkombëtare të punëtorëve disa e shënuan duke u relaksuar në natyrë, parqet ishin të frekuentuara nga fëmijë e familje, ndonse numri i vizitorëve duket të ishte më i vogël krahasuar me vitet e kaluara. Dita e 1 majit është një festë ndërkombëtare e cila u kushtohet punëtorëve dhe të drejtave të tyre në vendin e punës. Në vende të ndryshme, por edhe në Kosovë, kjo ditë përcillet me protesta, marshime, por ka edhe raste në të cilat kjo ditë shijohet bashkë me familjar dhe me shoqëri. Ne jemi në njërin prej parqeve të Prishtinës dhe do të shohim se si këta qytetar po kalojnë dhe po shijojnë ditën e 1 majit. Kolona të gjata u krijuan për të arritur në parkun e Gërmis. Madje nga qytetet të ndryshme të Kosovës, disa qytetarë kanë ardhur edhe të organizuar me autobus. Parku i Tokbashkës ishte i mbushur me familje e fëmijë. Megjithatë, krahasuar me vitet e kaluara, numri i vizitorëve duket të jetë më i ulët, kështu thonë edhe qytetarët. Mirë, po më çudit që s'ka shumë njerëz, nuk di pse. Ju a keni dalë me e shiju këtë ditë? Po kam dalë me shiju këtë ditë, po kam pritën që do të ketë edhe njerëz më tepër, më që është një maj. Dole me esë pak, po më duket si vjetë, pas ka pak njerëz, për parë mbushi më shumë. Ndoshta ka shku për Shqipëri, përse që është lidhë në mund ke fest me vikendin edhe u shkojnë Shqipëri shumitë tash. Qytetarët thonë se kanë dalë për ecje e për ta shijuar natyrën. Disa prej tyre e kujtojnë me nostalgji mënyrën se si kjo ditë festohej dikur. Ata theksojnë se pavarësisht simbolikës së kësaj dite, të drejtat e punëtorëve ende nuk respektohen në nivelin e duhur. Po dita sotit mu më rikujton shumë storja nga kalumes që e festojshim si fëmijë, duke lozë rrëzgjarit, duke i kujtu punëtorët para shumë vite që kanë bo sakrifica për do ditë më të mira se sot na ndoshta i gësojna. Sa mendon që vlerësohen punëtorët sot këtu në Kosovë? Zero, sidomos sektorit privat. Zero është. Mos sa ma poshtë, zero është. Po kjo është që so vite për ta punëtorë dhe s'ka zgjo tre. S'ka. Punëtorë jetë punëtorë. 1 maj është fest dita e punëtorëve, normal dihet. Po qysh e kemi kohën edhe mujna me festuam, dhe të festohet normal. A keni ndonjë aktivitet të veçantë që ju e bëni gjatë kësaj dite? Valla jo, veç me ecë, ma shumë veç relax, kur gjë tjetër. Të pakënaqur shprehen edhe ata që dikur punuan për zhvillimin e vendit e që sot janë në pension. Nezir Musliu, i cili ka qenë mësues, shpreh pakënaqësinë e tij për kushtet e vështira dhe pensione të ulta. Ligji për pensionista, nuk ka një pension shumë i dopt, shumë më i ulti në rajon. Dita ndërkombëtare e punëtorëve 1 maji ka mbetur simbol i përpjekjeve të punëtorëve për të drejta dhe kushte më të dinjitetshme pune. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka uruar 1 majin duke fajsuar opozitën që nuk votoj pakon për përballjet e inflacionit, por e ka fajsuar edhe për siç ka shkruar ai bojkotin për zgjedhjen e presidentit duke dërguar vendin në zgjedhje. Sa i përket të drejtave të punëtorëve në Republikën e Kosovës, Kurti tha se mungesa kryesore është ajo e organizimit sindikal në sektorin privat. Këtu duhet të angazhohet e gjithë shoqëria jonë për një nivel të ri të statusit dhe gjendjes së punëtorëve të ne, ka shkruar kryeministri në detyrë Kurti. Ndërsa kryetari PDK-s Bedri Hamza tha se edhe këtë 1 maj po e presim me shumë sfida, paga të ulta, çmime të larta dhe një qeveri që e ka harruar punëtorin. Ai tha se shumë prej punëtorëve mezja dalin pa kushte të mira pune, pa siguri, pa mbështetje. Shumë familje në vendin tonë luftojnë çdo ditë për një jetë më të mirë. Ky është realiteti ynë, të cilin duhet ta ndryshojmë së bashku, ka shkruar Hamza, teksa ka uruar 1 majin, ditën e punëtorëve, duke thënë se duhet të angazhohemi më shumë që puna të respektohet, familjet të mbrohen dhe ardhmja të jetë më e sigurt për të gjithë.
Ndërsa kryetari AK-s Ramush Haradinaj tha se qeverit e përgjithshme punojnë për të përmirësuar kushtet e punëtorëve, ndërsa qeveria në largim ka bërë të kundërtën. Edhe Haradinaj potencoi se qytetarët sot përballen me paga të ulta, kosto të lartë jetese dhe standard që mbetet ndër më të ultit në rajon. Sipas tij, paga minimale është kthyer më shumë në formë asistence, ndërsa paga mesatare mezi mbulon nevojat bazike të një familje. Në sektorin publik dhe privat, vështërsitë janë të njëjta dhe presioni ekonomik rritet çdo ditë. Sot shumë punëtorë kanë humbur shpresën, ndërsa fuqia e re punëtore gjithnjë më shumë sheh largimin nga vendi si mundësi të vetme për një jetë më të mirë, ka shkruar ndër të tjera Haradinaj. Ushtruesja e detyrës së presidentes Albulena Haxhiu shprehu mirënjohje për nismën e 3 kongresistëve amerikanë që Kosova të antarësohet në Aleancën Veriatlantike. Keith Self, Richie Torres dhe Mike Lawler e kanë paraqitur një rezolut në dhomën e përfaqësuesve për ta mbështetur antarësimin e Kosovës në NATO. Good morning to you. Rezoluta e paraqitur më 30 prill me mbështetje dypartijake nënvizon se Qeverisja Demokratike e Kosovës, kontrolli civil mbi forcat e sigurisë dhe bashkëjetesa multietnike përbëjnë argument bindës për antarësimin e saj në NATO. Për më tepër, ndërsa forcat kundërshtare vazhdojnë të destabilizojnë rajonin, përfshirja e Kosovës në aleancën e NATO-s do të shërbente si një kundërpeshë e domosdoshme për të frenuar këto përpjekje armiqësore dhe për të parandaluar një katastrofë tjetër globale në Ballkan. Antarësimi në NATO është ndër synimet e kamotshme të Kosovës, që kurse ajo e shpalli pavarësinë më 2008. Megjithatë, antarësimi kërkon një zëshmëri nga të gjitha vendet anëtare dhe Kosovën nuk e njohin 4 prej tyre. Prandaj, Self, si nismëtar i rezolutës, u kërkoi Shteteve të Bashkuara të nxisin Greqinë, Rumaninë, Slovakinë dhe Spanjën për ta njohur pavarësinë e Kosovës. Self tha se njohja më e gjerë e Kosovës është thelbësore për të hapur rrugën drejt integrimit në NATO dhe për të mbyllur një boshllëk strategjik në Evropën juglindore që kundërshtarët kërkojnë ta shfrytëzojnë. Ai argumentoi se përfshirja e Kosovës në aleancë është thelbësore për të kundërshtuar rritjen e ndikimit të kundërshtarëve në Evropë. Ushtruesja e detyrës së presidentit Albulena Haxhiu shprehu mirënjohje për përfaqësuesit Keith Self, Richie Torres dhe Mike Lawler për lidershipin e tyre dhe për mbështetjen e vazhdueshme që Kosova ta zë vendin që i takon në familjen euroatlantike. Ambasadori i Kosovës në Washington, Ilir Dugolli, shkroi në X se ndjehet mirënjohës ndaj kongresistëve për mbështetjen e palëkundur për Kosovën dhe antarësimin e saj në NATO. Kosova e cilëson si qendësore miqësinë me Shtetet e Bashkuara, vend që ka bërë shumë në pavarësimin dhe shtendërtimin e Kosovës. Kosova është tani duke e shndërruar forcën e sigurisë në ushtri të plotë që pritet të përmbyllet më 2028. Ekipi do të bëjë vlerësime paraprake dhe bashkërendim të aktiviteteve lidhur me zhvendosjen e trupave të FSK-s si pjesë e forcës ndërkombëtare stabilizuese, një nismë e mbështetur nga Shtetet e Bashkuara për Gazën. SBA-ja e ka mbështetur nga fillimi shndërrimin e FSK-s në ushtri, por jo edhe NATO-ja, e cila ngul këmbë që FSK-ja tu përmbahet detyrave të saj fillestare si reagimi ndaj krizave apo mbrojtja civile. Edhe ministri në detyri punëve të jashtme të Kosovës, Glau Konjufca, ka përshëndetur nismën e 3 kongresistëve amerikanë për një rezolut që mbështet antarësimin e Kosovës në NATO, duke cilësuar atë si një hap të rëndësishëm për sigurinë rajonale dhe bashkëpunimin transatlantik. Në një postim, Konjufca ka theksuar se Kosova është e gatshme të kontribojë për sigurinë në rajone më gjerë. E mirëpres prezantimin e rezolutës dypartijake në dhomën e përfaqësuesve të SBA-s në mbështetje të antarësimit të Kosovës në NATO dhe i falenderoi kongresistët për mbështetjen dhe përkushtimin e tyre të vazhdueshëm për sigurinë në Ballkanin Perëndimor. Kosova është e gatshme të kontribojë në sigurinë e rajonit dhe të komunitetit transatlantik, ka shkruar Konjufca në X. Edhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj ka falendëruar 3 kongresistët dhe shqiptarë amerikanët që po angazhohen dhe po e mbështesin fuqishëm kauzën e Kosovës në institucionet amerikane. . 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
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka aprovuar planin e aktivitetit dhe buxhetin për organizimin e zgjedhjeve të parakoshme për Kuvendin e Kosovës që do të mbahen më 7 qershor. KQZ-ja vendosi që fushata zgjedhore të fillojë më 28 maj, ndërsa kostoja totale e procesit zgjedhor pritet të kushtojë mbi 10 milion euro. Anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kanë miratuar planin e buxhetit për zgjedhjet e parakoshme të 7 qershorit në shumën prej 10.800.000 euro. Sekretariati i KQZ-s tha se 221.000 euro do të shpenzohen për paga dhe shtesa dhe mbi 10.600.000 euro për mallra dhe shërbime, ndërsa tjerat për shpenzime komunale. KQZ ndër të tjera vendosi që fushata zgjedhore të nis nga 28 maji dhe pritet të zgjasë 10 ditë e shtator. Antari i KQZ-s nga vetëvendosja Alban Krasniqi tha se janë mbajtur mbledhje të Këshillit Operacional dhe janë shqyrtuar disa nga afatet dhe planet kohore. Tërheqja e shortit për renditjen e partive politike në fletvotim realizohet me datën 16/05/2026. KQZ merr vendim për emërimin e anëtarëve të komisioneve komunale të zgjedhjeve më së voni deri me datën 8 të këtij muaji. Publikimi i listës së qendrave të votimit do të bëhet me datën 5 të këtij muaji. Miratimi dhe publikimi i qendrave komunale të numërimit do të bëhet me datën 4 të këtij muaji. Periudha shërbimit të votuesve për ndrimin e qendrave të votimit fillon nga data 6/05 pra e këtij muaji deri me datën 17/05. Periudha kundërshtimit dhe konfirmimit të listës së votuesve fillon me datën 6/05 dhe përfundon me datën 18/05. Periudha aplikimit për regjistrim të votuesve jashtë Kosovës fillon nga data 6/05 deri me datën 17/05 të këtij muaji. Lista e votuesve që përfshin votuesit brenda Kosovës dhe jashtë Kosovës certifikohet nga KQZ-ja në periudhën kohore 20/05. Në këtë mbledhje, pas krijimit të Këshillit për mbikëqyrjen e informimit publik me kryesues Muharrem Nitajn, antari i KQZ-s nga AAK, u propozua që në kuadër të këtij këshilli të jenë edhe përfaqësues të gjuhëve të tjera. Do të propozoja me qenë se ky këshill ka të bëjë ndër tjera dhe me krejt produktet informative që kanë të bëjnë me fushatën e zgjedhjeve, me zgjedhjet, me trajnimin, me informimin e opinionit publik e tjerë, realizohet në disa gjuhë, edhe është e domosdoshme për shkakun që në këtë këshill minimalisht janë përfaqësues të gjuhëve që fliten edhe përdoren në Kosovë, siç është edhe gjuha turke, edhe serbokroate ose bosnjake edhe gjuha rome. Kryesuesi i KQZ-s Kreshnik Radoniqi bëri të ditur që në këtë këshill janë edhe përfaqësuesit e 3 gjuhëve të tjera që fliten në Kosovë. Votimi përmes postës bëhet nga 28 maji deri më 7 qershor, ndërsa regjistrimi i personave me nevoja të veçanta nga 26 deri më 31 maj. Sipas KQZ-s, emërimi i këshillit të ekipeve në qendrat e numërimit bëhet më 22 maj, kurse periudha e akreditimit të vëzhguesve bëhet nga 8 deri më 30 maj. Në këtë mbledhje, KQZ-ja bëri të ditur që kanë nxjerrë një rregullore të re sa i përket vëzhguesve të zgjedhjeve të 7 qershorit. Fjalori politikës kosovare sot është i radikalizuar dhe ky është një augur i keq se nuk do të arrihet kompromisi as pas zgjedhjeve të 7 qershorit, thot analisti politik Syl Ukshini. Në emisionin Horizonti i mesditës, Ukshini deklaron se në këto zgjedhje matet Vjosa Osmani, e cila edhe mund t'ja dalë të bëhet liderja e LDK-s. Ndërkohë ai paralajmëron se nëse gjatë fushatës përplasja më e madhe do t'jetë mes vetëvendosjes dhe LDK-s, atëherë PDK-ja nga zgjedhjet do të dalë si partia e tretë. Aja që është ndoshta më shqetësuese, fjalori është tepër radikal dhe kjo që në start e krijon një premis negative që mos kemi prap kompromis. Dhe prap të vimi në situatën kur ndoshta do të shkojmë prap në zgjedhje në vjeshtën e ardhshme. Ka sa javë që bisedohet për faje. Po kjo është strategji e kurtit, do të thotë që me tërheq opozitën hajde flasim për këtu. Edhe në këtë pikë ky mund. Dhe nëse këta hynë në këtë strategji, e kanë betejën të humbën, jesin pa narrativ. Dhe aja që shihet
opozita, nuk ka rrëfim opozita. LDK-n me Vjosa Osmanin në numra më të mirë në zgjedhjet e shtatërorët. Unë e shoh dhe unë mendoj që ka më mot pesha politike Vjosa Osmanit në këtë zgjedhje realisht. Dhe nëse çfarë peshe ka? 10%? Më shumë? Dikush të 10%, dikush më pak, por ne do të shohim që ato vota që ka pas Vjosa Osmani shumë, a ka qenë vërtet që e ka dash popull, apo kanë qenë vota vërtet të vetëvendosjes. Politika është aksion dhe Vjosa duket që ka dëshirë më shumë për aksion, për betejë, për lumë. Por do ta tregoj, domethënë fushata zgjedhore, si do të shkon relacioni me VV-n, sepse nëse shkon duke u bë domethënë një luftë më e madhe, atëherë do të jetë poli. Ku do të jetë lufta? Po, Vjosa Osmani. Do të jetë vetëvendosje LDK apo vetëvendosje PDK? Pikërisht për këtë arsye kam thënë, nëse bëhet kjo luftë mes VV-s dhe LDK-s, atëherë kam thënë që PDK-ja automatikisht do të jetë e treta. PDK-ja e treta? Po. O fjala nëse në vot apo në vot dhe në diskurs publik. Bedri Hamza është i mirë, është një teknokrat i mirë me qenë kryeministër, por në ambientin kosovar që kemi ne, do të ka pak në opozit të jesh, fatkeqësisht kjo është edhe realiteti, të jesh më dinamik, më polarizues, sa herë të dalësh të bësh tituj, kjo është fundit politika. Seancat në çështjen Thaçi dhe të tjerët në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë që lidhen me akuzat për vepra kundër administrimit të drejtësisë janë caktuar që të mbahen gjatë muajit maj. Kjo bëhet ditur në kalendarin e dhomave të specializuara. Janë caktuar seancat për periudhën nga 11 deri më 15 maj 2026, të thuhet në njoftim. Zëdhënësja e dhomave të specializuara të Kosovës gjatë informimit javor për media ka bërë të ditur se procesi gjyqësor ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit ndodhet aktualisht në një fazë të rëndësishme. Zëdhënësja speciales Angela Grip, në informimin javor të dhomave të specializuara të Kosovës, ka bërë me dije se në rastin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit, aktualisht trupi gjykues në këtë çështje gjyqësore është në fazën e kuvendimeve. Afati për nxjerrjen e aktgjykimit varet nga secila çështje. Rregulloria përcakton se trupi gjykues ka 90 ditë për të arritur një verdikt, por mund të shtyejë kuvendimet përtej 90 ditëve në rast se për shkak të rrethanave kërkohet më shumë kohë. Sipas saj, data e saktë shpalljes së verdiktit në këtë çështje nuk dihet ende, por publiku do të njoftohet kur gjykatësit të caktojnë datën. Në pajtim me rregulloren e procedurës dhe të provave, trupi gjykues nuk është i detyruar të kërkojë zgjatjet afatit. Megjithatë, ai duhet paraqes vendim të arsyetuar për këtë. Rregulloria nuk përcakton afat konkret për lëshimin e këtij vendimi. Sipas zëdhënëses së dhomave të specializuara të Kosovës, trupi gjykues në këtë çështje ka hyrë në fazën e kuvendimeve, ku po shqyrtohen provat dhe argumentet përfundimtare përpara marrjes së vendimit përfundimtar. Ajo theksoi se kozgjatja për nxjerrjen e aktgjykimit ndryshon nga rasti në rast dhe varet nga kompleksiteti i çështjes. Megjithatë, ajo sqaroi se ky afat nuk është i prerë, pasi në rrethana të caktuara gjykatësit mund të vendosin të zgjasin periudhën e kuvendimeve, nëse konsiderojnë se nevojitet më shumë kohë për një vendim të drejtë dhe të argumentuar. Në malit e Quqavicës, në nhije në shkronjave gjigante të UÇK-s, banorët e Sibovcit përkujtuan dëshmorët e kësaj ane me një ceremoni plot emocione. Malet e Quqavicës tashmë dallohen lehtësisht edhe nga larg, teksa ngjitesh nga obiliqi në mes të maleve 3 shkronja gjigante në ngjyrë të kuqe, UÇK, qëndrojnë krenare si simboli një historie që nuk harrohet. Në malet e Quqavicës ishin tubuar 10 banorë të fshatit Sibovc për të kujtuar dëshmorët, familjarët e tyre që dhanë jetën për liri. Burra, gra e fëmijë, të gjithë së bashku në një ceremoni të mbushur me emocion për të nderuar sakrificën e më të dashurve të tyre. Kryetari i fshatit, Afrim Mexhani, njëherësh edhe një nga iniciatorët e vendosjes së këtyre shkronjave simbolike, theksoi rëndësinë që ka kjo ngjarje për komunitetin dhe kujtesën kolektive.
Kjo mbledhje këtu bëjmë sot është kushtuar dëshmorëve, kem 3 dëshmorë në fshatin tonë me 30 prill që kanë la, edhe kem 14 martirë. Kjo është me pakta që mujna me bona që jem gjallë për dëshmorët dhe martirët që kanë dhonë më të shtrajtën tyne jetën për na sot të gëzojmë lirinë. Mes emocionesh të forta, ish komandanti UÇK-s Fehmi Mjeku rrëfen arsyen e kësaj mbledhje dhe rëndësinë që ajo bartë për brezat e sotshëm dhe të ardhshëm. Kem kalu kohën ditë më të vështira, edhe kam krenarin që jam i Çavicës, plus në kanë bërë krenare këtu 3 shkronja tarta, këtu që kem prapa neve. Ndërkaq komandanti i brigadës së Çuçavicës, Mensur Kosumi, i prekur nga atmosfera, nuk la pa marrë fjalën podium për të ndarë disa mesazhe përkujtimore. Sot është më e vështirë për folë për shkak se mbledhëm në këtë ceremoni të ndërojmë dëshmorët e kombit. Pikërisht ata që janë atje në fotografi në anën tonë të majtë, familjet e tyne dhe gjithë dëshmorët e UÇK-s. Në këtë përvjetor nuk mungoi as përfaqësuesi i familjes Krasniqi, Muedon Krasniqi, i cili foli për krenarinë dhe dhimbjen e familjarëve të dëshmorëve. Për ne si familje, kjo është ditë një këset krenari dhe mall. Krenari për veprën e tyre të madhe dhe mall për mungesën e tyre që ndijmë sot. Ceremonia u pasurua dhe me recitime nga fëmijët, këngë dhe vargje kushtuar dëshmorëve familjarëve të tyre. Afrin krasnicës si fjallë që të shua, me guximin tënd liria u shkrua. Në çdo hap të t'i vendi që jetojmë, emrin tënd me krenarie kujtojmë. Ky tubim përkujtimor synon që nga ky vit të kthehet në një traditë të përvitshme, për mos të harruar kurrë sakrificën dhe për të mbajtur gjallë kujtesën historike. Ndërruar shikues, këtu e përmbyllim edicionin qendror të lajmeve. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim.